Një video e profesorit të nderuar në Svetlana ka bë bujkove të fundit, bile e kumftuar në emision, po nuk ka Terminat janë zot, thonë se shqiptar zi, miliona franca me siguru për një xhami tamam. Falë shpreh. Ne çelëra për një libër të një film dokumentar artistik që është shqip i pastë shqip në jashtë. Këto po besoj që se ka pas, faleminderit regjia. Kallëzëm që po të Po thot për një natë shqiptar, më falni shprehje, për një xhami tamamit janë domethënë të gatshëm me siguru miliona, ata për një libër për çka nëse kështu nuk i siguroj. Domthonë ashta se besoj që ka pas në diçka të cëllë të keq. E një shumë mirë, po që ditë se një patriot i pa diskutueshëm është ka qenë doja ti historian edhe hoqë Adem Kotlovsi. Tani me thot dikush që xhamia kështu me ato fjalë, u mendoj mungesë, ato që thash, njerëz nuk e kuptojnë religionin, nuk e kuptojnë fenë, nuk e kuptojnë. Po, është s'ka pas qëllim keq. Edhe këto tempuj, të thonë, xhamia, kisha e teqe, janë shku njerëz për me qetësu mendjen. Po nashta nuk e ka pas qëllim keq. Nuk po hinë, unë po të tregoj çka është xhamia, çka është kisha, njerëz kanë shku në grupe me u lut, me kriju paqë, mes paqes, mu lidh me Zotin, diku në dasht mu falë ata njerëz. Po për të thush, nuk o mirë me shku në xhami, për mu është ignorancë, për mu nuk e kuptojnë, nuk ka ndaj qëllim të keq, por nuk kupton pse duhet më shku mu falë, ato që e spjegoj. Çka keni mesazh për profesorin Sretlonën? Çfarë mesazhi ki për profesorin Sretlonën prej kësaj studie? Jo më smirnon me nësë unë po merrem me fenomenin, më janë nisur për secilin për këta për ato. Unë nuk merrem me nusreta. Po për fenomenin çka? Nuk merrem me ata gazetarë. Po për këtë fenomen, çka keni mesazh? Po fenomeni nuk e kupton ky çka është feja. Nuk e kupton rolin e fesë, nuk e kupton rolin e xhamisë. Kjo është shkencë. Nëse ti falësh vet, lutesh vet, efekti është për ty 1. Nëse falen 2 vet në një vend, efekti është 4. Nëse këto që ta ndigjo ky dhe ti ta kuptojsh. Nëse falen 100 vet, efekti është 1 miliard, 1 milion ma herë. Në mënyrë eksponenciale, efekti mu arrit paqen, mes paqes mu lidh me Zotin, është mënyrë eksponenciale. Për këtë arsye, është menduar xhami, tempujt, kishat, xhamijat, me shku mu lut në mënyrë kolektive, kur ka qenë një formulë nga Maharishi Yogi për meditus, po ai vdiq që nëse 8.000 vetë në botë, së është roja katrore e 2% të popullsisë, që mund të gjenë në matematikë, më duket këtu është një 160 vetë në Prishtinë me numrin e popullsisë, i di që në Tiranë për të abot 300 e sa, për krejtë Shqipërinë, nëse 360 vetë për shembull luten, falen në Shqipëri, për marë, po kjo vlen jo vetë Shqipëri, po krejtë botën, atëre krijohet paqë për krejtë Shqipërinë. Në botë, nëse 8.000 vetë në mënyrë kolektive meditojnë, 8.000, atëre arrihet paqë. Çka do të thotë paqë? Atëre ky agresivitet i mendjes, këto lufta, këto krime, këto korrupsione zhduken. Se mendja e pa korruptuar nuk korrupton. Do të thotë ne kena mendjen e korruptuar nga mos identifikimi kush jemi, ose me identifikim të rreshur. Pra dhe këto korrupsione që fjala me përdorën në Shqipëri sot lufta, atje nëse ne kena luftuar, po luftojmë qysh mi liru këta, atje luftojnë qysh mi zbulu hajnat, e kupton? Dhe kjo është mendja e korruptuar ose mendja agresive. Profesor, jemi minutat fundit, jena mundu më të avon një surprizë të vogël, i kem tirë dëshahira të vogël. Do voglusha vim preferizohet janë djemët e Muhamet Gashit, i cili ka qenë luftar, i ushtrisë luftarët të Kosovës, a i ftuhet? Mirë se vinë. Me dorë të vitë e pritë, hajde. Në nëma misër. Bravo. Kujë? Qëlo është ta ori? Aja është ta ori, ja? Bravo. Po kjo vajza... Ja, kjo djallë. Kjo djallë për shijet, kjo. Kjo. Edhe kjo djallë. Po i ka rritë flokë se ti, shtynë pak ma. Po qka janë mes viti? Vlozën. Vlozën, bravo. Qarë keni më naknu sonte? Qka do të naknoni? Sot kemi përgati 3 kongë. 3? 3, hajde, mashallah. Për kon? Për kejdo. Hajde, për ajko, s'kena për juve.
Për krejt po do të kena miknu. Për krejt. Hajde. Hajde të ndëgjojmë. Së pari du mi thonë disa falenderime. Së pari juve dëve du një falenderu shumë për ftesën. Faleminderit shumë, Albiti. Faleminderit. Sot tjerë, masi kam rostin që ti përshëndes. Së pari përshëndes shikus që janë duke na shikuar dhe gjithë Bravo për retorike. që me thonë, ata Djeksat e kongës tonë.